Presidenti serb Aleksandar Vučić bën një haprapa pas presionit të ndërkombëtarve, deliron tre pjesëtarët e policisë së Kosovës të arrestuar nga njësitë speciale të Beogradit më 14 qershor. Gjykata e lartë e Kralejvës, qytet në Serbinë qendrore ku po mbashin tre efektivët, konfirmoi akt akuzën kundër tyre ditën e hënë, por vendosi që ata të mbrohen në liri. Siç bëri të ditur edhe avokati nga Beogradi i policëve Gradimir Nalić, gjykata kishte hequr masën e para burgimit të shqiptuar në 16 qershor, por kishte lënë në fuqi akt akuzën kundër tyre. Drejtësia në Serbi ngarkoi tre policët Beqir Sefa, Mustaf Shemi dhe Rifat Zeka me veprën penale prodhim, posedim, mbajtje dhe trafikimi palishëm i armëve dhe lëndëve plasëse, e cila parashikon dënime burg deri në 12 vjet. Në një reagim kryeministri Kurti përshëndeti kthimin e tyre pranë familjarëve, por tha se agresioni serb duhet të mbahet përgjegjës. Ky rrëmbim përbën një shkelje të rëndë të drejtave të njeriut dhe duhet qortuar. Ministri i Brendshëm i Kosovës Xhelal Zveçla deklaroi se përndjekja e policëve nga Serbia do të vazhdojë në liri, ndonse lirimi i tyre është një lajm i mirë. Konfirmimi i akt akuzës dhe lirimi në procedurë të rregullt është vazhdimi i orvatjeve të Serbisë për të mbushur agresionin policoro-ushtarak brenda territorit të Republikës së Kosovës. Policët tanë kanë qenë në detyrë zyrtare brenda territorit të Republikës dhe duke kryer detyren e tyre në mbrojtje të integritetit, sovranitetit të vendit dhe luftim të kontrabandës. Ata duhet të lirohen pa kushte dhe Serbia duhet të mbahet përgjegjëse për cënimin e integritetit territorial të Republikës së Kosovës. Arrestimi i tre policëve nxiti reagime të shumta si në Kosovë ashtu edhe tek bashkësia ndërkombëtare, e cila kërkoi lirimin pa kushte të tyre. Qeveria e Kosovës pretendon se ato u rrëmbyen brenda territorit të vet, ndërsa Serbia këmbguli se policët kishin hyrë thellë në territorin e tyre. Kryeministri i Hungarisë Viktor Orban, i cili javën e kaluar bisedoi me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić për rastin e tre policëve, tha se autoritetet serbe kanë liruar policët në përputhje me kërkesën e tij.